Ayağımdan büyüttüm, ayağımdan büyüttüm. Akıbana hem bu da samire dum. Rabbim falvizdesi atın galant. Kuşağımda rahmetsin ateşe. Ashtaja mos folqëm se ta presim veshin Shokte mi para te njëjtin se shesin Mos folqëm se ta presim veshin Fali E di se shpuna, po t'isha këngëtare, nuk isha këtu Po pëse zbën proces E ke kondikën Gabimin e kupto Kom sheme tjetër kam E ke hum dika Hajde këtu maj A kam faj Që zdi me dashtu Regia po, më gjallë Kash pa Apo s'ka nevojt këndel A kam faj Që zdi me dashtu Ma pa E të qërua jetu ku Ta një këmaj qëra ju me Me mora bërgu në mora gjarë Po dhe më hanë Së merë Lem qëta la hivë Dada Do të është të marrë nga durë, të diqë. Të i fuzi pra dorën atyë. Kusht do të mishof e gishtat e njësat të trash janë bërë? Ajdo. Më do i do lajmë. Do këtë me ira atje brenda banjo? Do mbytën do të në atje? Po, që edhe mu këm trash. Ti këtë lajmë e gjyshtorën dhe a fuzë gjumit për e këtë dhe është di. Kiqe që është kanon me jetu me ty. Ha? Da. Kështë arrejt dhe të mërë të. Eja, u lodhët e. Tani, me këto që do pojma, ta pasruj tavolinë në? Jo, nesër! Nesër? Nesër, nesër, do të të. Na e në të. Qënë o qaj e në ullëm këto, ato, shtynje. Ne, tani, po i shtynë, tani, bro, ullëm neve. Ne, më së më së në do të. No, no. Për në tata greko, oj, nëse, pas e vina të knoqë. Në shtynë. Ate? Unë nesër në shtynë, s'kam bakë të topë. Më flasht telefon. Ka vimi me këto. Më si bëjtë në staf, ta futa e kështë. Hajde, hajde. Kushe, unë dhe ti jemi takuar. Më këtë dhe sa me të unë dhe ti. Sa unë munduam të dy. Edhe malet i kishim shtry. Nuk të më faj as ty as vetës. Janë thjesht. Nuk i përmba një rriti Nuk i përmba Asun asti Pa fat Ishim në jedu dhëtar Nuk e drunë rrëllim polar Nuk e gjithëm kepi në shpresës Pa fat Nuk e në gjove këtë gjeshe bëra u kokësipa